besoj që një marrëveshje e bërë me garancinë dhe e suportuar fort nga partnerët tanë ndërkombëtar, se ti ishe për Edi Rama, as kishte për të bërë ndonjë marrëveshje, do të vazhdonte në mënyrë të njëanshme të bënte ligjet, kushtetutën e gjithçka. Nuk besoj që do të ketë të paktën mbi këto baza irracionale që kanë ngritur, se nuk është se ka ndonjë problem të qëndrueshëm që thua hajde po diskutojmë. Mbi këto baza irracionale nuk besoj që do të dështojë.